Përshëndetje të ndëruar shikues, edhe sot jeni bashk me familja ime dhe mua mirë jetën. Do diskutojmë sot një temë që ne pothuajse hezitojmë, i gjykojmë edhe njerëz të cilët mund të kenë kafshë në shtëpi, nuk i trajtojmë mirë edhe ata të cilët janë në rrugë. Pra do flasim sot për kujdesin e kafshëve dhe rëndësinë e tyre në shëndetin tonë psiqik. Do flasim për kafshët shtëpiake me të ftuarit e mi, jo rastësisht thua që bën një ndihmë mjaft të madh dhe të gjithë ata që mbajnë do thot kafshë që i aktivizojnë aspektin fizik dhe psiqik, shohim më shumë ambientin, japim shumë dashuri e të tjera. Këtë temë do e diskutoj me dy të ftuar, zotria Nurcana, adhuruesi i kafshëve, është i ftuari dhe zonja Fjolla Neziri, mjeke veterinere. Kolegët e mia dhe sot kanë përgatitur materiale të ndryshme. Përshëndetje, mirëseardhës. Ai bjon e di që i don kafshët, por ki pak frikë nga to, pse? E vërtet, besoj që nga familia, ndoshta rrethe, ashtu mënyra si qysh i rrit, gjithmonë të thonë të të friksumë një parënyre i kseqani, edhe ti muve që kryon në vete atë fobie, edhe është e fështirë mu largu, po që nuk largot në familji. Por si do qoftë jo që nuk jam e vedishme për benefitet që ke nga të mbajtrit e një kafshë shtëpiake, sidomos pas intervistës me një psikologe cila me të vërtet i rithekësoj edhe njëherë se sa të mirë janë për shëndetin e njeriu, nga se ndonjëherë ka dhe njerëz jo vetëm ndonjëherë, por ka shumë njerëz cilët janë shumë vetmum në botë. Dhe kush është miku i tyre më i mirë është një kafshë. Po edhe besnik do thotë. Me të vërtet, besoj edhe ju e mbani mend se ka herë kafshët i kemi mbajtur nëpër shtëpia tona. Nëse jo brenda shtëpisë, jashtë gjithsesi kanë. Për shkak të sigurisë dhe arsyeve të tjera. Kështu që përmes psikologës më mirë i kuptojmë. Mirë, Nita, çfarë na ke përgatitur sot? Jete donë përkundër Albionës se kam pas një fobi, të cilën tashmë kam heq dhe tash jam shumë emocionuar dhe kam dëshirë me majt një kafsh, po tash kur tash. Nashta në proces i sipër, po. Sigurisht, edhe tema që kam përgatit ka të bëjë edhe me kujdesin ndaj kafshëve, domethënë mbajtja e një kafshë ndikon edhe në aspektin social edhe psiqik të njerëut, edhe tek ne jemi vetëdijsuar dhe tash çdo i dyti ndoshta e mban një kafsh. Ndërsa në vendet e ndryshme të botës, kjo tashmë është një kulturë. Mirë, i shohim këto materiale më pas, por e nisim me një material që ka të bëjë me shëndetësi. Çfarë na sjell sot? Që jemi vetë se në vjeshtë, atër kujdesin dhe lëkurës duhet jetë ishtuar dhe me shrast këshilla kësa herë do të vjen nga dermatologja në të mirë kusari, ku do të fletë se si të kujdesmi për lëkurën tonë në kujdes ditor, prabë të fjallë. Nga mëngjesi. Nga dita që në mërëmi. Mirë, e nisim pra dhe këtë të shtumë pra me këtë material dhe rikëthemi me mësafiret eftuar. Përshëndetje. Unë jam doktoresha në gjmije kusarit, e kisha dhen disa këshilla për kujdesin ditor të lëkurës. Kujdesi ditor i rëndësishëm është shumë. Lëkura, si organ, është e ekspozum ambjentet jashtëm, kështu që pastrimi i lëkurës është hapi parë që duhet bëhet. Pastrimi lëkurës bëhet me preparatet të ndryshme, qoftë në formë qumshti, geli apo kremi. Varsisht prej tipit lëkurës, çfarë është, duhet të zgjedhet pastrusin. Pastrusi në formë geli zakonisht përdoret për lëkura të ndryshme. Pastrus në formë qumshti përdoren për lëkura normale, ndërsa pastrus në formë kremi përdoren për lëkura më të thata. Pas këtij hapi duhet të vendoset kremi. Edhe kremi duhet të vendoset në bazë të tipit të lëkurës dhe problemeve momentale të lëkurës, si dhe në bazë të moshës. Në moshat më të reja duhet zakonisht kremat hidrante, mas moshës 30 vjeqare mund të vendosin edhe serumet të ndryshme, të cilat kanë veprim më të thellë në lëkurë, janë më të koncentruara, dhe mbi serum mund të vendoset kremi. Mund të vendoset kremi në gjithë tyren dhe në pjesët e qafës, dhe mund të vendoset edhe kremi special, cili përdoret për rreth syve, apo edhe për rreth buzve. Në mbrëmje, është gjithashtu domosdoshme pastrimi dhe largimi i të gjithë ndytësirave që janë mbledhur gjatë ditës në lëkurë. Qoftë edhe nëse s'kemi dalë, të thotë një kohë jashtë, sepse kudo që sillemi,
kemi të bëjmë me asi pluhur të ndryshëm, agent të ndryshëm, të cilët deponohen lëkur dhe normal që dëmtojnë lëkurën. Për këtë arsye, pastrimi është i domosdoshëm në mbrëmje dhe vendosja e kremit gjithashtu e domosdoshme në mbrëmje, sepse në mbrëmje, kur jemi më të qetë, qarkullimi i gjakut është më i madh në sipërfaqet lëkurës dhe për atë arsye edhe kremi që vendosim thithet shumë më mirë se sa gjatë ditës. Kështu që duhet gjithmonë të theksohet që në mbrëmje kremi është i domosdoshëm që të vendoset sepse veprimi në atë kohë është shumë më i madh dhe përthithja më e madhe e kremit nga ana lëkurës. Largimi i grimit është një hap i domosdoshëm që duhet të bëhet çdo mbrëmje para se të lënë, sepse grimi shkakton dëmtime në sipërfaqet lëkurës, si dhe përveç materieve kimike të cilat janë në përbërje të grimit, ato dëmtojnë lëkurën, si dhe mund të shfaqen infeksione të ndryshme. Pastrimi bëhet me preparate të cilat janë më të ndryshme, se vijnë një kohë më gjatë pastrimit grimit dhe duhet të pastrohet disa herë derisa të shohim që në atë pastrusin apo gazin apo pambukun të cilin kemi si mjet që shërbejnë për pastrim të jetë e pastër, mos të mbesin grimca të papastërtive, të lapsit apo të në preparateve tjera që përdoren për hijezim. Nga unë doktoresha Nexhmie, këto ishin këshillat për kujdesin ditor të lëkurës. Miru dëgjofshim. Jemi tashmë në studio, e kemi një mysafer special, është ky Loko, për cilin do diskutojmë ndoshta për shokët e tij dhe racën e tyre. Sot do flasim pra për dashurinë dhe kujdesin ndaj kafshëve shtëpiake me të ftuarit e mi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirë se gjata. Jeni të mirë se erdhët. Do doja të nisja nga ju me që një vendim i tillë për të majtur një kafsh në shtëpi konsiderohet si i vështirë, që duhet me qitë në votim në familje. A ka ndodhë njëjtë të kjo? Si vendosi ta marrësh lokon? Vendimi ka qenë me një parë mënyrë një lloj unanimiteti. Do më thonë se ishte koha kur pa të marrë, ishte koha pandemisë. Edhe tjerësht donim të kemi një lloj, një objekt të cilin në largën nga jo një kujtoja e koha konspiracione dhe lajme gjithë shfarë, edhe thjesht qka me bo, të largohen pak televizionit, erdhe me bo e morëm Loko. Kure kemi marrë ka qenë 6 javshë, te për i vogër, dhe më thonë, edhe thjesht u rritë me neve. Këtë loj rrace vete këni përzgjithë, për shka që të karakteristikave që ka, të shëqërimit, të ambientit, ku jetoni, si fakta, a ka pas shumë ko që keni hullumtua për këtë loj? Në vëndëm po, jo fakt, ka qenë kemi hullumtu rasat të ndryshme, unë për shumë kanë qenë për Molinosin, dhe më nënë Molinosin Belg, atë du shumë si rats, po për shka këtë rathanave se ku jetojmë, është një ndërqend më energetik ku gëzistan si rats, edhe po për shkak të ambienteve, okej, haqë shikojmë diçka rasmat, do përhanë, masismat vogël, edhe në basë hullumtimeve, në basë gjerimeve, në për Youtube, në për kësi paqet tjera sociale, pam që ishte kjo dhe Bishoni. Edhe ma vonë një kolege e grus, sila punën, punojnë në bashkë, a e tha e ku marrë një, nga një, nëse tash është mund me përmendë, si një lejë reklam, tha në Mitrovicë, tha është Maltesë. Edhe në regullë hymë e bëm prapë në një hëllumëtim shtesë, edhe t'jesht në pëlqej për shumë arsye. Njërë për arsyeve është se kjo nuk ka qime të rëndonë, qushirë në qendë, kjo ka flokë. Ku ne edhe e kemi do të pikën e dopta të. Ku ne e kështë... Përshka qimeve, po higjina, se kështu hezitojme i marë. Kanë qenë ato, dhe më thonë, ato fjallët tonë, ose ato në fjallorin tonë të përdeqëm, kotojnë qimja qenit, telman, këse, ajo, kjo, dhe më dhënë gjitha zvlenë, dhe më dhënë bin ujë.
Kjo ka flok, do të kujdesje, do të atë qethje, mirëmbajtje. Po, mëse s'pomoj vetë, bile këtë t'ja paguj për fizerin. Mirë shumë, po do dhe kujdes të aspektit nëzëtsis, besaj, se kjo është qenë që ka pak më shumë ftohtë, nërtë më shumë. Është një loj rase mërdhican, i tojmë na, pra të arsy ja blejmë gjithë monë jakënë. Veshë speciale, pas ka jakënë. Veshë speciale, i ka 7 monta. Koleksionën e pas ka kërë. Mi të këthejemi të zonja me da të rëgu pak qenta apo kafshët më të përshtashme për ambientit të shtëpisë. A vinë kryesisht me u konsultua dhe me juve si profesioniste, kur vendosin me marë një kafshë në shtëpimë? Po, në përgjithësi, atëra ka, sidomos prind, janë të brengosën se qysh ka me qenë kjo proces, dhe me thonë qysh kanë me mujt me adalë kur të marin kafshët, sepse në përgjithësi janë fëmijët ata cilët kërkojnë kafshë, sidomos qenën edhe macën të këne. Para prakisht, ndodhë që para se të marin ndonjë kafshë në familje, vinë të konsultuar me neve se cila racë është maj mira, qka duhet kënë parasysh, para se me marë kafshën, si duhet cilën, qka duhet të kënë kujdes, si të përkujdesën për kafshët që kanë për t'i marë në përgjithësi. Kjo 6 javë që ka qenë lokoja që kanë marë, është më mirë, do të sa më i vogël që me më ambientu me familjen, apo kur është ndështë ako, ko të saktuar, kur është mësë mirë? Po, mirë është që sa më herët dhe me thonë të mirët kafshën në mënyrë që të mësohet me familjen e ri, me shtëpin, me ambientin e ri, preferohet që dheri në moshën 2 muaj që dhe me thonë rrëth 8 javë, të mos ndohën nga nëna e tyre për arsye se dheri në moshën 2 mujore ata ushehen me qumshtin e nanës, edhe është shumë rëndësishme që dheri në atë moshë të jenë, sepse prej nanës i marin duke pirë qumsht, i marin antitrupat, i zhvillojnë imunitetin, edhe në kuptot në najmësën si të silën i pastran, ato siljet elementare të normalet të kafshë i mësojnë nga nëna e tyre. Qka duhet kemi kujdes në para se të vendosim të marim një kafshë në shtëpi? Para se të merret kafshë në shtëpi, duhet merret parasysh ambientin si ku jetoni. A keni shtëpi, banesë, a keni kushtet të ofroni kafshës, se cilat i dënë ajo varet për i racës për shambull. Racat e vogla janë lehtësisht të adaptueshme në për shtëpi, dhe më thonë nuk e ka problem. Edhe në banesa, si që ta dhe harpënore. Racat e vogla nuk e kanë problem të rinjë edhe në ambjendet familjarë, dhe me thonë brenda banesave dhe për shtëpive, mirë, po sidomos racat e mdoja, që përmendi me linojse, naj është qenë shumë energjik, ka shumë energji, edhe kuptuat i nevojit e tapsirë më e madhe. Nuk mund të mbohat brenda në ambjendet të ngushta. Duhet kjetë parasysh që duhet kujdesemi për të, të ofrojmë kujdes, dhe me thonë... Me vaksinimin, prej kur dhe riku e kanë qëndë? Preferohet që vaksinimit të fillohet në moshën 42 ditore, mirë po, tash më ka filluar edhe mund të bëjmë vaksinimin edhe në moshën 30 ditore me një vaksin që është vetëm 2 valente, që e mbronë kunder smundjeve së parpës edhe listë që janë shumë të ndjeshëm në këtë moshën dhe i këtyre smundjeve. Mirë po në përgjithësi, vaksinimi fillohet në moshën 42 ditore edhe përsëritet gjithë 3 javë deri sa të arritë imunizimi plot i tyre. Arnor, do da e ti di pak, sa ku ti merë qeni? A duhet me logarit në antar tjesër të familjes kur ta merë një kafsh shtëpjake? Po, për atër syë, kur pyti në fillim, a ka qenë një loj votimi? Po, do më tonë, duhet me qeni antar që sësi, do më dikush që i kujdesit për të kjoj, i kërkon minimumi 2 orë në ditë. Do më një orë parë. Cilat janë kërkesat e ti në faktu se nevojat e ti? Shëtitje, dhe më dhe është puna si duhet me darë në vende natyrë, ose parkë, ose se pëtham natyrë, se në këtë qësë zakonisht të përmendori atë në qendërën, po i lëpë barin, i lëpë natyrën, përmi kryet të nevojat fiziologike të si e ti ka, edhe në mëngjes, edhe në mbramja. Dhe më dhe thjeshtë që këtë, kërë kemi marë në pëllim, dhe më dhe 2 mujtë e para, kemi hekë. Nëse mund të temë, bashkëpuna këtë në nevojë fiziologike, po ma vonë... E kene edukuar vetë, apo jeni konsultuar me profesionist, apo për mes dhe YouTube-it? Se tash më kemi edhe trajner, do të qenë vemë. Po, unë nësi fmi i këmë dash qenë, edhe do më tonë, kërë dënë atë botën e qenëve, atë hynë edhe shikanë, edhe mësanë, edhe tjeshtë... A ka qenë vështirë, 2 muaj kanë qenë, do të? Jo, 2 mujtë e para.
kemi hek, nëse mund të them ashtu, po ma vonë jo. Kush është antuari më i dashur për të në familje? Po jemi gjithë, domethënë po me mua është pak pika ma dopt, për shkak se kam kohë ma shumë të kushtohem këti, edhe për shkak të punës të cilën kryesisht zyrën e kam në shpe, edhe këtë ankon rrën me mua. Po sa është i shëshrua shumë jashtë shtëpis lëkër? Po shumë. Shumë, domethënë nuk kemi, kur dalë për shkak shkojmë në kafe, normal ulem i pim kafe, edhe këti duhet kamarieri më jashtë shërbi gotën me ujë, që mes me qeni diskriminum, ose respektivisht edhe në mramje. Të shi kemi hynë atë botën ku si për para fmive, kur dëshim me folë diçka me në një të shetë për mes më nga kuptu fmit, për dëshim në një term anglesht ose diçka tjetër, edhe me këto së më guzojmë ka njerë me përdojrë fjallin kafe, vishë për thëmë përshkri, se me njerë din që duhet me arë me vetë, me marë... Me vetë. Do më dhe më bjenë lidhësën edhe që u shkojmë. Arbjës, për këtë, më falë, ushqimit, a i kushtoni shumë rënsi, a ka shpenzime lidhër ma atë pjesë? Po, ka ushqimin e vetë. Lokë? Më thonë, në ato kokrat që i të pojmë. Kjo është pak si ratës, është pak shumë, do më thonë, i bot bajat shpejt një ushqim, edhe lypë gjithmonë me ndru diqka. Po, sa i përket ushqimit, Fjolla, sa po kanë kujdes tek ne? Vreja që kanë shumë kujdes. Sidomos, bile, kur vinë klientat të këne, thonë, ma mirë po i blim ushqim ma cilësor që anët, sësa për antarët e familjes. A le jot në do njerë me ushqime dishka të shtëpis? Po, ka edhe lojt të ushqimeve prej shtryezës që i përdorim ne që mund të japim kafshve. Cilat janë ato? Atëherë, mishi i bardhë i pules preferohet, pa i shtra kuptohet, oriz i bardhë, i zirë kuptohet pa këto erëzat, sa ma natyral, mund të japim edhe ndo një loj djathje ose jogurt. E di që shpesher kur i rekomendojmë këto pronart shqetson për shkak të glukozës, që këta janë intolerant e glukozës, mirë po, një që në këto produkte, si do mos në djathë dhe në jogurt, në glukoza, do më thënë nuk kanë glukoza dhe janë kuptohet janë tolerant e tyre. A vrejmë letësisht kur në shëndet kanë do një problem, nuk janë mirë në shëndetit? Po, sikur se edhe tek njerëzit edhe këta pëthuj se kanë probleme të njëta. Cilat janë, ftofje, sëmundja, po si? Po, atëherë në përgjithsi, sëmundjet virale, sidomos edhe cika dhe maherat, tek kur janë klësh, sëmundja parvovirozës edhe sëmundja e lisë janë problemet më të shpeshta. Gjithashtu problemet, ndër problemet më të shpesha që ne e hasim gjatë punës tonë të përdeqme, kanë probleme me parazitë, si me parazitë branshëm, ashtu edhe me parazitë të jashtëm, kanë ftoje, për shembull, lojtë gripave të ndryshëm që simptomat i kanë përkohësit njëta me njerëzit, kanë probleme kanë njerë me, sidomos me gastrointestinale, vjellje, barkqitje e këto. Mirë, qëfar në anke përgatitur realisht? Bëse Elbiona jo ka një material që ka të bëj edhe me aspektin psikologjik si ndikojnë kafshën e veçantë i qenë. Po, mire ta në fakt, në shtëpinë tim asë njëherë nuk kemi pas një kafshë shtëpioake, por nga benefitet që i përmendi psikologja, se qëfar në fakt përfiton njeri u prej mbajtjes një kafshën, apo shoshrimit me të ishin shumë të mëdhaja, kështu që nga sot jam në dyshime, kështu që do të mendoj për ta marë, por si do që për mes psikologës do i kuptojmë se cilat janë ato benefite. Kafshët gjithmonë kanë qenë pjesë e jetës e njeriut. Dikur, pronaret e tyre i mbanin jashtë shtëpisë, por sot është krejtësisht e kundërta. Tani, ka shumë njerëz të cilët janë të pandashëm nga kafshët shtëpiake. Megjithatë, jo të gjithë jemi të vetëdijshëm për ndikimin e tyre në shëndetin tonë mendor. Prania e kafshëve në jetën e tyre i bën ata mos me qenë vetë, me pas dikën atë, mandej kafsha të obligon një performë edhe për aktivitet fizik, se ti duhesh me nxjerr kafshën jashtë, do të thotë 30 minuta me nxjerr me shëtit, njëjtën kohë ti ki me dal me bën një aktivitet fizik gjatë asaj kohë edhe vetë. Gjatë kësaj kohë sa ti shëtitesh me qenin ose macën, cilën do kafshë e ke në shtëpi, ti ke mundësi me u taku me njerëz të ngjashëm si kur ti që dhe ata kanë kafshë, edhe me kriju një jetë sociale, me ndërtu raporte sociale. Në fakt, me ta, kjo krijon, domethënë, e lehtëson atë procesin e marrëdhënieve sociale. Njihesh me persona që janë pak a shumë në karakter të ngjashëm si ti, dhe ndihmon që ti me u ndje që nuk je vetë dhe me u ndje pak më i lumtur.
më i dashur, një kafsh të ndëgjën pa të gjyku, t'jap dashni, se gjithë e dim që nëse shkojmë shpe dhe është një qenë ose një macë aty, ata kanë me vrapu tek personi i cili kujdeset për të dhe kanë me shpreja dashurin pa kushte ndaj ati pronarit dhe kjo të bënë që ti me undje i dashur, me undje që nuk je vetë. Dhe më thonë, është një munges emocionale cilën kafsha e përmbush në këtë rast. Nevoja për një kafsh shtëpiake është më madhe të ata të cilët jetojnë vetëm. Nëse ti e ke një kafsh në shtëpi, ke disa obligime ndaj kafshës. Obligimet ndaj saj të japin mundësin që ti me ra në kontakt më shumë me njerës që janë në një farforme të ngjajshëm në karakter me ty, edhe kjo mandej të japë një mundësi me u socializu. Jo gjithë kanë mundësi me qenë të punësum, për shambull personat e më shumë nëse mbajnë një kafsh, ata nuk janë të punësum, pas dëmëdhën kur janë në pension, shpesh fëmijët e tyre janë në punë dhe nuk kanë kohë me u marrë me ta, nuk kanë një shoqëri, sepse shkputja për aktiviteteve sociale të largon edhe prej njerëzve dhe mundësia për kontakte me njerëz është shumë e vogël derisa ti nuk je i kyçur në aktivitetet. Dashurin dhe kujdesin ndaj tyre e kanë të pa kusht, sidomos kur rriten me ta, ndaj edhe për fëmijet. Prezenca e një kafshe në shtëpi ka shumë rëndësi. Studimet kanë tregu që prania e kafshve në jetën e fëmijëve me çrregullim të hiperaktivitetit dhe me autizëm ka një efekt pozitiv. Për fëmijët me çrregullim të hiperaktivitetit i ndihmon ata me balancu energjinë, cilën ata e kanë një energji pak më të madhe se fëmijët e tjerë tipik, kurse të fëmijët me autizëm u ndihmon atyre në pjesën e socializimit dhe krijimin e kontaktit me realitetin, shkputjen prej atij kontakti vetëm me botën e tyre që e kanë fëmijët me autizëm. Do të thonë të fëmijët gjithashtu të fëmijët cilë kanë një divorc familjar që janë divorcu prindrit, prania një kafshë në shtëpi u përmbush atë nevojën se njëri prind nuk është tashmë në shtëpi, ata jetojnë me njërin prind dhe ndjenja cilën ata e përjetojnë pas divorcit, prania një kafshë në shtëpi u ndihmon atyre me të kalu këtë ndjenjën e mërzisë dhe vetminë që mund me përjetu ata në atë periudhë. Vazhdojnë të jeni me familja ime, pra jemi duke diskutuar për kafshë shëndetin e tyre dhe rëndësin e mirëmbajtjes në shtëpe. Dozoja të di pak aspekti psikologik, si ju ka ndikuar me, kishte shumë benefite edhe nga psikologia, kuptuam? Po, në ka ndikmu shumë. Unë nisëm prej punës të temet përdeqme. Ti është e para, kur jemi, dhe më thonë, se zakonisht ne mbramin shumicën e rasteve, rrim në për telefona, duke shikur të faqe sociale, respektivisht, Lajme. Ky nuk e ka qef. Edhe menjen shikon më në largu për jasaj. E, për të arsyt me marrë dhe në. E para, e dyta, thjesht, kur në sheh që jemi të stresum, vjen shikon me ta huve mendjen nga ajo ajnë stres të si ne ke, dhe më në mënyrat të ndryshme, ose mënyrën se si kjo reagan, dhe më duke le, hajde dalim, esim, shetisim, ose hajde lujim. Mi bjen ato lodrat e veta, edhe rrim të lujt mramje. Edhe kur shkojmë në, ose kur dalim në për qytet, kur ka përsham më qenë, përshak se kur dalim bashkë me grunë, përshak se gruja përsham më ka një lej frige nga qenë tjerë, kjo e merë rolin mbrojtës edhe bënë atë perimetin e sigurisë se unë që të mbroj. A ka ndonë ju sulmun dë njerë qenë të tjerë, se e kemi ku danë për rrugët tona? Këto jo, përshak se rri vetë gati edhe di më sielë, po në Shqipni po, Shqipni ku ishim në Gjirën e Larzit, ka qenë një loj tentim ataku në këtë, ka qenë kjo loj akita, që tojnë. Përshak se këto qenë të rasës të madhe, ose disa loje të rasave, ka një loj gjelozije nga qenë e vegjër, përshak se qenë e vegjër pak edhe janë lazdrana dhe din me irritu rasën, ose rasën matë madhe. Matë madhe, po. Po, fati, reagimi jonë shumë i shpejtë dhe e shpëtu nga aja
ma keqja. Shumë mirë, se është edhe i vogël dhe shumë vështirë me umbrojt. Është aktori shtëpisë. Është edhe s'ka pas raste, do thotë, të tjera se është rritur me ju, do thotë, me njerëz. Ka ndiku tash, e kemi tash jemi shumë të afërt, ka ndiku shumë në atë, besa ka ndiku shumë në atë, dhe më dhëmë së thamë, përmirësimin e mardhanjeve, brenda familje. Familjes, Po thjesht, në ka largu pi shumë gjanave të cilët, do mos do kanë qenë të padëshirushme. E vërtet, a u thoni me të jashtë Kosovës, a është i pajisur me pasaporte, me dokumente? Jo, pasaportet ka dhe atë qipin identifikus, apo thjesht ID e qenit, ku në, e ka dhe, ku në, si të mos, në Maqedoni, në kanë dohtë që në kanë kontrolu, ka ardoganjeri me atë identifikusin. Edhe ka pa që është në regullë. Edhe ka pa që regullë është, okej, bardo, edhe se në atë ID-në e vetë janë gjitha ato vaksinat të cilët i ka marrë. Shumë mirë. Atëherë, në aspekt psikologjik e thamë që ka shumë ndikim, a mund është me folë pak për inteligencën e kafshëve? Në ka mënyre, a është e vërtetë që ata e nuhasin, se kush, për kënë është i dëshirueshëm dhe për kënë jo? Po, sidomos kjo raca dhe racat e veçlen në përgjithësi, njihen se kafsh shumë inteligente. Atëherë, supozohet, në përmjet studimeve që dhe me tash i kanë barë, që kafshat e ndjenjë, do me thonë, e ndjenjë kuptonare, kush i donë, prej kun, e ndjenjë rezikun se prej nga ju vjen, bile edhe i dinë edhe ndjenjë, atë se kur është pronari i mërzitur, apo se që ka ndjenjë, dinë edhe në fakt që shmi shprej emocionet e këtyre, që ka duan, për shambull nëse dojnë të luajnë, apo se që tha dhe kësotriu që nëse i shonë telefona, e donë vëmendjen, si dhe mos dojnë vëmendje shumë të madhe. Shumë të madhe. Fjolla, e kuptuam që këta din të nëmbrojnë eve shumë mirë dhe të nga kuptojmë, po ne si ti mbrojmë kafshët shqipjoake në rastet e caktuara, përmende vaksinimin, por a ka dhe metoda tjera, si dhe mos në shtëpe, a mund të lëndohen ose si ti parandalojmë këto? Po, atëherë nëse, për shambull, si dhe mos një rast që ndodhë shumë shpesh të macet që jetojnë në banesa, preferohet që mos thot del në balkon edhe nuk kërcen. Mirë, po ka shumë raste, kemi pasur shumë raste që ka rënë mos nga lartësitë, sidomos nga kjo gjë duhet pasur shumë kujdes, edhe kuptohet mos me lënë substanca që janë helmuese, sidomos preparatet shtëpiake, të kuzhinës, të banjës, mos me pas qasje në ushqime që janë të dëmshme sepse shpesh kur kanë gjetur ndonjë lloj caktuar ushqimi, sidomos te çokoladat, helmimet me to, se këta i kanë shumë qef edhe nuk preferohet edhe nuk është preferueshme, kuptohet që mos më ngron ato, ka pas raste i kanë gjetë edhe i kanë ngron, kështu që do të kemi shumë kujdes në këto këto gjëra. Do të flasim edhe shumë çka tjetër, po një dam. Po vesh edhe një pyetje pata, a mendoni që është më mirë të adoptohen qen në mënyrë që të mos blihen dhe të mos rrinë qen rrugës dhe pastaj të bëhen të rrezikshëm? Për shkak të kushteve të vështira, po, kuptuat, nuk kanë ushqim. Dhe mas nga ona humana është shumë mirë që të adaptohet një kafshë dhe të shpotohet nga rruga, nga rreziqet e ndryshme që i presin ato, sepse në kuptohet. Kafshë është kafshë, si dhe mështë qoftë racë, apo jo racë, edhe është shumë mirë në qoftë se adaptohet edhe nuk blejmë. Po, kjo varet prej dëshirës e njërë, dikush ka dëshirë të marë një rast të caktume, për shkak të karakteristikave, për shambull, si dhe mështë këto racë që njën që janë hipoallergenike, nuk lëshojnë qime në shtëpi. Një ta që farna ke përgatitur sot për kafshët, për rëndësim, për shëndetin e tyre dhe edukimin i vaj mënyre? Po, Mirjeta, si që seke edhe ti, du më thonë, materiali cilin e kam përgatitur ka të bëjë edhe me kujdesin ndaj kafshët. Për njerëzit që i mbajnë kafshët, a i bëhet një antar i familjes edhe a i kujdeset një, ndoshta si për një fëmijë, nëse mund të themi kështu. Edhe në rastet të ndryshme në vendet të botës, ndodhë në Spanjë që i kanë bërë edhe një pasaport qenit edhe e marrin me vete kudo. Për besoj që edhe tek ne do të praktikohet kjo. Si që ka bërë edhe Arbnore. Po. Mirë, të shohim këtë material e kthehemi shpejt në studio. Marrëdhënia me kafshët shtëpiake ka një ndikim mjaft pozitiv social dhe psiqik tek njerëzit. Prania një kafshë ka vlerë terapeutike, derisa se cila specie ka efektin e saj në psikologjinë tonë. Shumë njerëz në botë i kushtojnë shumë rëndësi kujdesin ndaj kafshëve që posedojnë. Ata shpenzojnë shumë materiale për t'i blerë fillimisht ato, e më pas edhe për t'u kujdesur në mënyrë shumë të veçantë.
Janë disa kushte të cilat përpos kujdesin ndaj tyre, edhe ne duhet të kujdesemi për veten dhe ambientin ku ato rrinë. Duhet të lumtuar për llojin e kafshës që vendosni ta merrni. Kështu që do të keni më shumë njohuri rreth asaj se çka do sillni në shtëpi dhe si duhet kujdesur për atë lloj kafsh. Kafshët duhet të kenë gjithashtu ushqim të posaçëm, sepse vetëm në atë mënyrë do të jenë të shëndetshme. Ushqimet e njerëzve janë tërheqëse për kafshët shtëpiake, veçanërisht për qenë. Qenë mund të afusin vete në telashe serioze nga përdorimi i qepëve, hudrave, rushit, ushqime këto të cilat janë shumë të rrezikshme për jetën e tyre. Derisa çokolata është akoma produkti numër 1 që kafshët shtëpiake mund të gëlltisin. Ato mund të sjellin vjellje, diarre, rrahje të shpeshta të zemrës dhe krizat e kafshët. Jemi gati në fund të kësaj bisede, do doja pak të flasim në aspektin e higjienës, në ambientin e shtëpisë, të çimeve që konsideruan të rrezikshme. A është vërtet kjo se kjo na bën të hezitojmë të marrim kafshë shtëpiake? Po, në fakt, sfida më e madhe e familjarëve, sidomos e nanave, që mirëmbajnë shtëpinë, është pikërisht aspekti higjienik sa i përket kafshës në shtëpi. Sidomos këto racat, tash racat që po, do më thanë që po përzgjedhen për shkak të karakteristikave të caktume, që janë hipoallergenike, që nuk lëshojnë qime në shtëpi, atëherë këto po preferohen të merren. Sa i përket rrezikshmërisë, se çfarë rreziqe shka kuptohet, sa i rreth qimeve nuk është që ka ndonjë rrezik të madh. A ka ndonjë rrezik? Jo, vetëm te persona që janë alergji në kafshë, atëherë kuptohet kjo nuk janë tolerante dhe nuk mund të vazhdojnë të mbajnë kafshët në shtëpi për shkak të kësaj arsyeje. Mirë po njihat që nëse merren prej fillimit, sidomos tek fëmijët ose te personat me alergji u ndihmojnë në kalimin, jo në kalimin mirë, po të mos zhvillojnë në të ardhmen alergji fëmijët. Cila kafsh lëshon më shumë çime? A janë macet? Jo, në përgjithësi qenë mirë, po edhe macet ato që kanë çimën e gjatë. Më thanë këtu është Nuk është e thënja që janë të rrezikshme qimet e tyre. Me sa kam informata one, në kohën e kaluar që kanë qenë kimia qanit që është përmen, në fakt është referu për ekinokokon, sepse a ishka këtën probleme mirë, po kuptot nuk është mirë që të përmihen ose të kjenë... Po, është me pas kujdesu, se më së themi që nuk në pengon. Po, kërim gati në aspektin e qethjes, dhe me thonë, në krejen e tyre. Pastrimi sa her duhet bërë, si duhet, me shfar produkte? Kuptohet me shampona special që janë për kafshët, të macet personalisht në preferaj që ato të mos pastrohen fare, sepse njihen si mbretreshat e pastërtisë dhe pastrojnë vetën shumë. Në gjuhën e tyre, do me thonë, ka papila që edhe ndihmojnë në krejen dhe në pastrimin e tyre. Bile, kom lexuar një studim të fundit që substanca që gjenden në pështymen e macës, shamponat që ne i përdorim në jetën e përditshme, as 30% nuk i afrohen, do me thonë, pastërtisë që maca e pastron vetën me ata. Sa i përket qenve, atëherë raca që mbohen në shtëpi, jo shpesh, për arsye që mund në ndërhyjmë në atë naturalitetin e tyre, sidomos vretë që blenë parfuma ose shampona aromatik, nuk preferohet. Kjo për arsye që një që botën, sidomos qenë të matët e njojnë në përmjet në hatjes. Edhe ne ndërhyjmë në atë naturalitetin e tyre, edhe nuk preferohet që të përdoren shumë ato, po si pas mendimit tim, njëherë në muaj, ose si pas nevojës të racat e barda ndështa më shpesh, për shkak të ndodhet qimja edhe vërrejet më shumë, kështu që... Nësë vërrejet dhe dimrit, ndështa e kam pak më vështirë mirë në bajtjen. Po, kuptohet mirë, po ndështa vetëm të pjesa konë, vësa dhe pjesa ku ndodhen, me i pastru me ujtë të ngratë. A du të thahen me fen, për shkak ftuhjes, bëse qartë në ure bë një dit? Edhe për shkak mirë bajtjes së qimës, krijes e kështu. Arnor, si ja bën ti me mirë bajtjen, do të pastrimin? Ka shamponat edhe. Po. I vinë rregullisht, ose kur shkojmë në Tiranë i blej, se është një lloj shamponi italiane, që të i kumë marë, po nuk si donte. Në Tiranë kumë gjetë, i përqenë e shampon, edhe prej Austrisë, djali, më ka dërgunë. Së i ka përqy, sa shpesh
çdo 10 ditë, më më thon. Lirisht. Dimrit ka nevojë pak më shumë për shkak Jo, çdo 10 po tash është gjitha varet sa është sa e ka çimet e gjata. Tash më duhet se nëse në këtë masi të cilën e ka, ky tash një herë 10 ditë është mjaft shumë. A ke porosi për antarët e cilët dëshirojnë me marrë një qenë? Ne i shumë shumë qenë në rrugë, po besoj që ata kanë qenë një herë pjesë ndonjë familje më pas i kemi liruar duke u lodhur apo dorzuar nga ta. Po mesazhi është, a i don një herë më së pari, e dyta, a ke kohë më kushtu? Do të thonë këto janë dy pyetje të cilat duhet të parashtrohu se cilës familje apo se cilit person që don me marr një kafshë shtëpiake, se nuk është vetëm qeni pyetje, por është maca gjithashtu, apo do një kafshë tjetër. Thjesht a mundesh, a e don një herë më së pari se pa do nëse nuk i don vetëm me marr ashtu si edhe e dyta ke ku më kushtu. Nëse i ke ku më kushtu, edhe i don Asti par problemi nuk po të përshem. Je gjatësia e qenve në përgjithsi dhe maceve sa është? Të kjo racë edhe në përgjithsi, nëse kuptohet jetojnë në kushtet të dëshirueshme të mira të mirëmbajtjes, 12-13 vite, ajo mesatari. Në një herë humbin jetën për arsye të ndryshme dhe është i varë thyri emocionali shumë e madhe. Si e bëjnë në ato raste, a ke pasur ndonjë klient të tillë? Unë po flas nga nevoja personale, sepse qysh fëmijë kemi mbajnë gjithmonë kafsh. Kryesisht i kemi adaptu prej rrugës, ose i kemi ushqy kafshet e rrugës shumë. Kam pas maca gjithmonë prej që kam qenë e vogël. Ka ndodhur që, sepse unë kam dëshirë që mos i mbaj vetëm brenda, kuptohet macat, sepse njihet që gjuetia ndikon sidomos në psiqikën e tyre, edhe kam qaft milion edhe të lira me dalë në natyrë me gjujt. Ka ndodhë mi ka ngronë qatë, ose mi ka shkel vetura. Me të vërtet, ata që i dojnë kafshët e kuptojnë, ose ata që kam prietu një gjatë një tjil, e kuptojnë që është një dhimbje emocionale shumë e madhe. Disa thonë, kur i humbin kafshët, që nuk kom e marrë ma kur. A është vërtet kjo? Jo, më besë jo, që një erë me një tjetër. Kur të i kaluin dhimbjen, prapë, besaj që marrin një kafsh tjetër. Mirë, nëse keni edhe diçka për të thënë, me që jemi krejtë në fund? Jo, nuk kam, asë të shka të shtaj, vetëm të është, aja, dhe më thënë, si më isha nga takimet me njerë që i kam gjithë dit. A gjykoj në fakt, musafir, a shkon me qenin se harova me të pytë? E, ajo është pak tjetër, është që. Po, dhe se kanë që nuk pranojnë familje. Po, po, në kanë do të përshemë, kanë thonë, kishë martë, po, largohet qenin, ku të më sajtë korë. Shumë, unë të është qenin nuk e largohet, e dyta të është kjo ka vendin në... Në shtëpit vetë. Jo, nuk është për në shtëpit, në salon kurim, në gjithë, edhe kjo ka me najtë Po ka, ekziston ai një lloj paragjykimi, po gjitha këto paragjykime vijnë nga ato fjalët e përpara kimia qenit, i papastër, po jo. Po përse që dashurisë se cilin nga ne ndjejmë ndaj tyre, në veçanti nga kjo pamje kur i shohim është të bukur. Është diçka magnitse, edhe dyta është me të vërtet ndikon shumë si në aspektin psikologjik, në aspektin social, se qëtën me ushushu me njerës tjerë, qëtën ushushu tjesht me natyrën, se në kohët fundit e kemi hupë dhe hapin me natyrën, dhe më do tjesht jemi distancu. Të arsujtu që s'kemi ko. S'kemi ko, po. Faleminderit për kohën dhe për vojën që ndoat me ne, besoj do t'jeni inspirim për shumë familje që tash më ndyrshojnë nëse me marrë ose jo një kafsh. Faleminderit shumë edhe Loko ka qenë shumë e edukuar. Loko. Të ndëruar shikues, faleminderit që ishit edhe ju sot me ne, takohemi nesër me një temë tjetër dhe realisht fakt tjetër dhe natyra do t'jetë tjetër. Ju dëshiroj weekend të këndshëm, miru pafshim.